për të qarë shqiptarët e për të mundësuar kandidatës dhe presidentës të tanishme një fitore të lehtë. Pra, në qëse dikush ka thirë në unitet dhe për të ruajtur kursin euro përëndimor të vendit, që është për te betejes ndër partijake, pikrish ka qenë Zoti Ahmeti. Mirë po, është fatkeqësia e madhe se si zyrtar caktuar politik, veçanërisht në Kosovë, lëshohen në aventura të tilla, duke u bë pjesë e politikës së mbrendshme këtu, po të ishte për të ruajtur kursin, do ta kishin sigurisht se halal, mirë po ndërhyrja e tyre ishte për t'i lehtësuar partisë konservatore, nacionaliste, VMRO DPMNE-s një fitore të lehtë në zgjedhjet presidenciale. Prandaj kjo është e vërteta, ndërsa Bashkimi Demokratik për Integrim nuk ka standardet dy fishta, për kundrazi, ne edhe sot për i pozicionit të opozitës i themi kësaj qeverie, pa legitimitet etnik, urdhëroni, propozoni ndryshimet kushtetuese në përputhje me kornizën negociuese me BE. Dhe prej nesh do e keni votën me njëherë, pa dilem, pa më dysh. Si soi ne kemi vepruar edhe duke qenë qeveri, VMRO ishte opozita atëherë, para një viti e sa, dhe kërkoi pjesëmarrjen e saj në qeveri dhe votimin për ndryshimet kushtetuese, por me një kusht, që Ali Ahmeti dhe PD-ja të jenë jashtë qeverisë. Dhe me njëherë, duke u mbajtur pres konferenca e kryetarit të atëhershëm, e kryeministrit të sotshëm, të VMRO të PMNE-s, përgjigjja jonë ishte po, ne dalim nga qeveria, vetëm urdhënoni dhe votoni ndryshimet kushtetuese. Dhe të nesërmen, e gjithë qeveria, gjithë ministrat kanë dhënë dorëheqje një nga një, nga çdo post, nga çdo pozicion, e përfshirë zëvendësministrat e të tjerë, që e njëjtat materializohet dhe kur e pon se kemi qëllim të njëmendët që për ndryshimet kushtetuese që na bëjnë vendantar BE-s dhe na bëjnë që të jemi pjesë e pakos me Shqipërinë, jemi në gjendje të largohemi nga qeveria, ndryshuan qendrim. Prandaj mendojmë se duhet ta ngrim shkollën e alarmit lart, veçanërisht në vigjilet marrjes së vendimit për gjuhën shqipe. Nuk gëzojnë që ta prekin gjuhën shqipe. Dhe çdo prekje gjuhës shqipe në përdorimit zyrtar, mu mendoj se na sjell në situata ku nuk ka kthim mbra. Zoti Ademi, jeni përgatitur për më të keqen, pra që ky vendim të merret në dëm të gjuhës shqipe, në dëm të faktorit shqiptar atje, dhe çfarë hapash do të hidhni në të ardhmen nëse zëri juaj nuk do dëgjohet nga Mickovski që qartazi do të jetë i tillë? Po ka patur politikan të shumë në Republikën e Maqedonisë së Veriut, të cilët kanë menduar se me Muskuj edhe në mënyrë të kanjoze do të mund të të shojnë agendat e tyre për para, duke i marginalizuar shqiptarët dhe të tjerat. Por nuk kanë patur sukses. Dhe sigurisht se ne jemi të përgatitur për një situatë të tillë, duke alarmuar fillimisht për gjitha konsekuencët e dëmshme që mund shkaktoj një vendim i tillë, duke bërë thirrje për maturi e bashkëpunim, se zaten kjo është virtyt e një partije politike të matur, që të bëjë thirrje për maturi, që të bëjë thirrje për bashkëpunim, e të sjellë në vëmendje konsekuencët, para se të ndodhin të njëjtat. Prandaj po e bëjmë këtë sot, po ndërmarrim hapa konkret që mos të vijë deri tek pasojat e këtilla. Po ajo çka më bëri përshtypje për të keq sot, marr informacion se në gjykatën kushtetuese janë vendosur edhe 3 apo 4 ligje të tjera që kanë të bëjnë me realizimin e koridorit 8. Pra mekanizmat mbrojtës të shqiptarëve dhe komuniteteve të tjerë shumicë. Po atakohen, po sulmohen, po shfuqizohen, po abrogohen. Gjuha shqipe në rendite që të shfuqizohet nga përdorimi zyrtar. Nga sot e tutje kemi njësër ligje që kanë të bëjnë me realizimin e koridorit 8, janë agjente gjykatës kushtetuese.
pra majorizimi viteve 90.